Shikuesa ABC News, ju përshëndesim, jam Fabela Hoxha, kjo është hapësira Shqipëria sot, nisim me njëherë me lajme, dy persona ka rënë në prangat e policisë në Durrës, pasi dyshohet se kishin vjedhur të paktën 80.000 euro në bankat e vendeve të bashkimit Europian dhe tentuan që t'i hedhin në tregun shqiptar. Të arrestuar janë Taulan Demirxhiu, 33 vjeç, banues në Fushkruj, dhe Vladimir Kokomani, 43 vjeç, banues në fshatin Ardhisht në Shijak. Ata po tentonin të hidhin eurot në treg me qëllim humbjen e gjurmëve, ndonëse boja e sigurisë nuk mund të pastrohet nga eurot. Në automjetin me të cilin ata po lëvizin në fshatin Ardhisht, policia sekuestroi 80.000 euro. Një 53 vjeçar u arrestua në Kruj pasi kishte kultivuar kanabis sativa, parcelat e mbjella në mes të një zone të pyllëzuar në fshatin Mukje, u zbuluan me dron. Policia gjeti dhe sekuestroi në cilësinë e provës materiale 65 bim të dyshuara narkotike kanabis sativa. Një 40 vjeçare në Lushnjë e kthyer tek shtëpia e prindërve pasi ndodhi në prag divorci është plagosur nga babai i saj i cili më pas është vetvrarë. Ngjarja ndodhi pas ditën e kësaj të diele ku dyshohet se pas konfliktit të çastit 82 vjeçari plagosi me armë gjau 40 vjeçarin e cila ndodhet në gjendje të rëndë shëndetësore në spital. Me armën që plagosi rënd të bijën, një 82 vjeçar nga Lushnja i dha fund jetës. Ngjarja e rënd ndodhi rreth orës 15 së dielës në lagjen 18 tetori të qytetit. Buri me thanë se ATB patë një konflikt të çastit, gjatë të cilit 82 vjeçari Behar Musaku mori armën e gjahut që e kishte me leje dhe qëlloj ndaj vajzës Rudina Musaku. Pasi e plagosi rënd, i moshuari vrau veten. 40 vjeçari u përsoll në spital ku ndodhet nën kujdesin e mjekëve në gjendje kritike për jetën. Burime nga komisariati Lushnjës thanë se Rudina Musaku, nën e dy fëmijëve, kishte një javë që qëndronte në shtëpinë e prindërve, pasi ishte në prag divorci me bashkëshortin. Për zbardhjen e arsyeve dhe rrethanave të ngjarjes, policia ka marrë në pyetje dhe anëtarët e tjerë të familjes Musaku, të cilët ishin në shtëpi në momentin e konfliktit. Lidhim në këto momente me kolegen Valbona Davide për mësura më tepër detaje sa i përket kësaj ngjarje të rëndë e cila ndodhi pas ditën e djeshme në qytetin e Lushnjës. Valbona. Po, Fabina. Atëherë, së pari nisim me gjendjen shëndetësore të 40 vjeçarit se plagosur nga jati i saj. Si paraqitet ditën e sotme, çfarë të rresh ka nga bluzat e bardha? Vazhdon të ketë një gjendje kritike shëndetësore Rudina Musaku, 40 vjeçaria e cila u plagos nga babai i saj 82 vjeçar Behar Musaku ditën e djeshme në banesën e tyre në qytetin e Lushnjës. Të dhënat janë se gjendja është kritike, pra vazhdon të mbetet në një gjendje kritike dhe nuk ka dalë jashtë rrezikut për jetën, ndërkohë që është duke marrë mjekim të specializuar në spitalin e traumës në Tiranë. Kjo është gjendja e 40 vjeçares, ndërkohë që nga komunikimi i fundit që kanë pasur me burimet në komisariatin e policisë të Lushnjës, mësojmë se në fakt 40 vjeçarja kishte 2 vite e divorcuar, pra ishte prej 2 vitesh e divorcuar dhe jetonte në kryeqytet dhe punonte në kryeqytet, ndërkohë që fëmijët, dy fëmijët e saj adoleshent jetojnë me tatin në qytetin e Beratit. Kjo është një pjesë e historisë e cila mbetet për të zbardhur, arsyet pse fëmijët që zakonisht jetojnë me nënën kanë vetur dhe jetojnë me tatin, por ndoshta për shkak të kushteve ekonomike dhe për shkak të mungesës së një strehe të sigurt të nga ana e 40 vjeçares, megjithse në Lushnjë prindrit e saj, pra familjarët e saj jetojnë në një shtëpi trekatshe. Çfarë ka ndodhur në fakt, duket se do të mbetet në dëshminë e 40 vjeçares, e cila shpresohet që të rikuperohet dhe të shpëtojë nga kjo ngjarje, sepse 82 vjeçari menjëherë pasi qelloi të bijën me armën e gjahut, të cilën e kishte me leje sipas policisë së Lushnjës, një armë gjahu teke, ka qelluar edhe veten duke menduar se e bija humbi jetën. Në fakt, kjo e fundit, sikur se thamë, është plagosur dhe vazhdon të mjekohet. Ajo çfarë dim gjithashtu nga kontaktet e fundit është se 40 vjeçaria jetonte dhe punonte në Tiranë, ndërkohë që kishte një javë që ishte kthyer në shtëpinë e prindërve dhe kjo është një nga pjesët e pasbardhura edhe nga hetimi që ka kryer
deri tani grupi jeti morë për ngjarjen, sepse nuk është e qartë pse 40 vjeçaria kishte një javë që jetonte në ishte kthyer pra në banesën e prindërve në Lushnjë, ndërkohë që ajo që dihej dhe ajo që është deklaruar është se ajo ka jetuar në kryeqytet, të paktën 2 vitet e fundit dhe ka punuar aty. Nuk ka patur dëshmitar të paktën sipas dëshmive të familjarëve të asaj se çfarë ka ndodhur, sepse sikur se më është nga burimet e mia, pjesa tjetër e familjes si e ëma dhe i vëllai kanë qëndruar, pra kanë qenë në katet e sipërme të banesës, ndërkohë që në katë parë kanë qenë 82 vjeçari dhe e bija. Pas një konflikti të çastit, më mendohet apo dyshohet, pra ka patur një konflikt të çastit për një çështje që sa përket dëshmitarëve. Valbon, po, është një konflikt i çastit që sodhet edhe këtë tragjedi, po sa i përket deklaratave të familjarëve të tjerë që ndonse nuk kanë qenë në vendin edhe në momentin kur ndodhi kjo ngjarje, por gjithashtu din dhe raportet që 40 vjeçari ka patur me ish bashkëshortin, fëmijët, babain e saj dhe të gjithë pjesëtarët e tjerë të familjes. Midis babe bir më herët, pra përgjatë sa periudhë 2 vjeçare të procesit të divorcit ka patur përplasje, dua të them babai kundërshtonte divorcin apo e suportonte dhe ishte në mbështetje të vajzës së tij. Cili ka qenë raporti tyre në familje? Të paktën nga të dhënat të cilat janë ende të pa konfirmuara, sikur se thashë janë burime konfidenciale nga komisariati i policisë së Lushnjës, nga grupi jetimor, mësohet se jati nuk ka qenë dakord me divorcin, por kjo ka qenë zgjidhur sa i takon sepse nuk kanë jetuar në banesë. Pra 40 vjeçaria është larguar edhe nga banesa e prindërve dhe nuk ka jetuar aty. Fakti që kishte një javë që qëndronte aty, dyshohet se ka qenë shkak për të rilindur këto debate, pra për mos pranimin e divorcit nga ana e tij 82 vjeçarit, po për më tepër, ka edhe të dhëna të paktën nga familjarët, është kërishu isha këtë duke thënë, se familjarët pavarësisht se nuk kanë qenë prezent në momentin e ngjarjes, kanë hedhur dyshime se konflikti ka ndodhur për shkak se 40 vjeçaria kishte vendosur të kishte një lidhje të re dhe një martesë apo një familje të re dhe kjo ka qenë në një farë mënyrë e papranueshme për 82 vjeçarin, ai nuk ka dashur ose nuk e ka pëlqyer këtë fakt. Mbetet për të zbarur, sikur se thashë gjitha pasi të kemi ndoshta një dëshmi të vet 40 vjeçares, e cila shpresohet që ti kaloj ti mbjetoj plagëve të marra nga goditja që ka marrë, sepse duhet të themi se është mrekullit fakti që ajo jeton, ende pasi goditja me armë gjau në distancë të tillë të afërt, në pjesën më të madhe të rasteve ka rezultuar fatale për jetën. Ndërkohë, 40 vjeçari apo mjekohet në spitalin e Lushnjës apo është transportuar në Tiranë? Është transportuar mbrëmjen e dieshme në kryeqytet, në spitalin e traumës për të marrë mjekime të specializuara. Valbona Davidit, të falenderoj shumë për gjitha informacionet që përcollën sa i përket kësaj ngjarje. Mirë, vjoj më te, vjojmë tjetër ngjarje po të rënë një 45 vjeçar nga Maliqi humbi jetën teksa po pastronte armën e gjaut. Ngjarja ndodhi mbrëmjen e të dielës në fshatin Zëmblak, dyshohet se gjatë pastrimit të armës që 45 vjeçari kishte me leje është shkrepur aksidentalisht dhe i ka shkaktuar vdekjen e menjëhershme Taulan të Myftarlit. Grupi jetimor po punon për sqarimin e plot të rrethanave të kësaj ngjarje. Mirë ndalimin e vijim për të folur për turizmin, ka nisur thuaj se turizmin në Shqipëri është qelur sezonit turistik ndoshta edhe pse jo zyrtarisht, por prenotimet nuk kanë munguar, udhëtimet dhe vizitorët nuk kanë munguar gjatë këtij muaji maj, në fakt ne kemi thënë her pas here që për gjatë gjithë vitit ka vizitor në Shqipëri, por kur themi që ka nisur sezoni turistik e lidhe me sezonin veror, janë prenotuar pothuajse të gjitha hotelet në qytetin e Vlorës. Do të shohim në këto momente në një raportim dhe një bisedë me kolegun Eltoni ka në Vlorë që gjithashtu ai ka marrë interviste dhe dy operatorë turistik për të parë në fakt se çfarë pritet këtë verë. Çfarë Vlora pret nga ana e turistëve, por nga ana tjetër çfarë vet Vlora i ofron turistëve. Për të folur për këtë lidhemi më njëherë me kolegun Eltoni. Elton, të përshëndes, mund t'ju themi sezon të mbar Vlorës për këtë 2024. Unë thash edhe pak më herët çfarë Vlora pret nga ky sezon turistik, pra çfarë pret nga turistët, por çfarë u ofron Vlora turistëve këtë vit? Në fakt, Vlora tashmë ka çelur sezonin, nëse mund të themi edhe zyrtarisht, të paktën me aktivitetet që u zhvilluan gjatë javës së kaluar, ndërkohë që referuar operatorëve turistik, pritshmëritë sipas tyre janë të larta që edhe këtë vit Vlora të mbetet një nga destinacionet kryesore për sa i përket
turizmit të vitit 2024. Referuar naturisht edhe në situatës së vitit kaluar, për operatorë turistik prishmërit janë të mira, janë prishmërit cilat mund të çojnë ndoshta edhe një numër më të lartë turistëve se ai që pamë verën e kaluar në qytetin e Vlorës. Ndërkohë që referuar turistëve të huaj, komisive të tyre të paktën gjatë muajit maj, duhet të thënë që ka një rritje të konsiderueshme nëse mund të themi kështu të turistëve spanjoll, të cilët janë i arritur ndjeshëm po gjatë këtij viti. Duket se referuar turistëve italianë ata tashmë nuk i konsiderojnë më të huaj pasi duket se janë bërë si të shtëpisë dhe numri i tyre është padyshim për çdo vit i konsiderueshëm, ata zëvën e parë italianët, por duket se tendenca e këtij viti janë pikërisht të turistë spanjollë, sepse nuk mungojnë edhe të komisive të tjera. Ndërkohë, Elton, unë them të ndjekim intervista që ti ke realizuar me të dy operatorët turistik dhe rikthehemi sërish në lidhje. Pritshmëritë duhet janë shumë herë më të larta nga viti i kaluar. Interesi kursisht është shumë herë më i lartë nga çka kemi parë vjet dhe shikojmë që sezoni na filloi shumë më shpejt se sa vitet e kaluara. Ne themi që do jetë një sezon i mbar, nuk e di, shpresoj. Si vjet kemi çik më shumë po shikoj pjesën e Spanjës dhe shumë turist spanjoll që po shikoj, aktualisht në restorantin tim më bën çudi se pse gati 15% e tavolinave që mund jenë janë spanjolle dhe ndryshe nga viti i kaluar që kishim italian, kemi dhe si vjet italian. Njëkohësisht shikoj një rritje shumë edhe të pjesës Francë, Angli, çmime do janë përsëri të çmimet që kanë qenë të sezonit të kaluar, nuk besoj që do ketë rritje çmimesh. Shikojmë çdo ditë që ka prurje të reja, domethënë ka lëvizje turistike. Kuptohet për herë të parë shikojmë njerëz që vijnë nga shtete të cilat nuk kanë ardhur më përpara, por shikojmë që vijnë nga Afrika, vijnë nga vendet e largëta. Megjithatë ka një lëvizje turistike të konsiderueshme. Kuptohet që Vlora është një destinacion shumë i mirë turistik. Pritshmëritë të vit janë shumë të larta. Ka një tendencë në rritje të prenotimeve deri në po themi okupim total të gjitha shtretërve për muajt e fluksit. Megjithatë ka edhe një zgjatje të sezonit sepse ka kërkesa për në shtator. Edhe problemi është që rritja e çmimeve që ju me të drejtë thoni dhe keni shumë drejt kur e përmendni këtë, në Shqipëri është e parakoshme, edhe pse është ajo kërkesë oferta, përsëri jemi në kushtet që janë të ndikuara nga mungesa e fuqisë punëtore. Duke munguar fuqia punëtore, e unë po i marr vetëm thjesht një rast jo të volitshëm për të përfaqësuar gjithë rritjen e çmimit, por një episod është që gjithë mungesa e fuqisë punëtore ka bërë që të rriten pagat. Një shpjegim i sakt nga zotëria që ti morë në intervista i përket rritjes e çmimeve se si vinë dhe si janë të lidhura të gjitha faktorët të zinxhirë. Nuk ka shumë punëtorë të cilët janë të detyruar operatorët turistik të kërkojnë të gjenë, këto vinë nga jashtë, ndikonë në pagat që duhet i paguajnë dhe më pas sjellin edhe zinxhirë rritjen e çmimeve. Por me gjitha të, Elton, sezoni turistik pa dyshim që e një rritjen e çmimeve dhe jo vetëm Shqipëri, dihet që sezonet verore në çdo vend të botës që të shkosh ka çmime më të larta se sa në periudhat e tjera jashtë sezonit. Ka shumë turist nga Spanja. Vjet ka patur shumë nga Italia, që do të thotë, Shqipëria po pret turist nga vende të cilat kulturën e turizmit e kanë të hershme apo jo? Që do thotë Shqipëria nuk është një vend që kulturën e turizmit e ka patur të hershëm. Le të themi vitet e fundit është promovuar kaq shumë në tregun ndërkombëtar. E gjithë kjo dhe gjithë ky faktor, çfarë sa po ndikon le të themi tek bizneset apo tek një plan që mund të marrë gjithë bashkia dhe jo vetëm e Vlorës për të ndërtuar një turizëm më mikpritës, më elitar dhe të plotësojë të gjitha kushtet e nevojshme që këta turistë që vijnë nga vende me turizëm të hershëm të mos zhgënjehen. Po e ndalë fillimisht tek ajo që preket pak më parë tek referuar çmimeve. Si në çdo vend të botës, siç e tha dhe ju, në sezonet turistike normalisht ndodh rritje çmimesh. Megjithatë, të paktën referuar dhe operatorët turistik në pjesën më të madhe të tyre, të paktën në muajin maj jemi me të njëjtat çmime krahasuar me vitin e kaluar. Ndërsa për sa i përket
turistëve që vinë nga Italia, nga Spanja, apo nga vendet cilët e kanë të hershëm turizmin, duhet të në që ajo që fa kërkojnë këtë të fundit është më tepër ajo që këta quajnë shërbim. Pra, shërbimi që ju ofrohet, ajo do të bëjë që të rrisë numrin e turistëve, qoftë edhe nga Italia apo nga Spanja, që të vinë në Shqipëri. Normalisht në vitet e fundit, Shqipëria ka patur një promovim, mund të themi, të konsiderueshëm referuar turizmit, pa dyshim edhe Vlora ka zënë, nëse mund të themi, pjesën kryesore të promovimit për sa i përket turistëve të huaj, të cilët tashmë vinë për të vizituar Vlorën dhe Shqipërinë. Një pjesë e mirë e tyre vinë për herë të parë nga kurioziteti për të parë çfarë ofron Shqipëria, detin, malin, apo edhe gjithçka tjetër, dhe normalisht për t'i rikthyer sërish ta turist, ajo që duhet të këmbgulur fort mbetet padyshim shërbimi ndaj tyre. Dhe do të shohim në fakt se çfarë rritje në cilësinë e shërbimit dhe jo vetëm do të ketë Shqipëria, Vlora dhe gjithë qytetet e tjera këtë vit. Eltonika, unë të falenderoj për këtë raportim të drejtë për drejtë dhe për dy intervista që ti realizove me operatorët turistik. Faleminderit. Ne do të kemi një shkëputje shumë të shkurtër, rikthehemi më pas në studio për të vijuar për të folur për turizmin. Do të shohim në fakt se si po përgatitet Durrësi për këtë sezon. Por një shkëputje shumë e shkurtër. Jemi rikthyer në transmetim të drejtë për drejtë, sikundër thashë edhe pak më sipër, ne do të vijmë flasim për turizmin pasi Durrësi ditën e djeshme ka çelur zyrtarisht sezonin turistik. Për të folur për këtë, do të lidhem me kolegun Leonida Musaj. Leonida, të përshëndes, ditën e djeshme ka patur aktivitete në qytetin e Durrësit, nuk ka ndërtë nisjes sezonit turistik, të çeljes zyrtare të sezonit turistik. Çfarë pritet të gjejnë turistët këtë verë në Durrës? Cilat janë, le të themi, ato aktivitete që janë pjesë e agjendës së bashkisë së Durrësit? Përshëndetje Fabiola, ndërkohë që kemi hyrë zyrtarisht në sezonin turistik veror për vitin 2024, ku si që kemi thënë edhe për lidhjet e tjera, qyteti Durrësi të ka filluar të frekuentohet masivisht nga pushues nga mbar bota dhe u ndodhem aktualisht në sheshin kryesor të qytetit të Durrësit dhe nëse më lejon përpara se të kalojmë ti përgjigjemi pyetjes që ju më bëtë, kemi pothuajse 300-400 turistë të cilët të ndodhen aktualisht në sheshin kryesor. Personat të cilët ndodhen pas shpinës time janë turistët të cilët kanë ardhur nga vendet të ndryshme të bashkimit europian, pa diskutim, por si që është dita e sotme, ka qenë pothuajse i gjithë ky vit që nga muaj nanar edhe deri në këto momente në fund të muajt maj që po ndodhemi aktualisht, por përsa i përket çeljes së sezonit turistik veror dhe çfarë do të gjejnë turistët të cilët do të vizitojnë qytetin e Durrësit për gjatë këtij sezoni veror, bashkia e Durrësit ka në agjendën e saj disa aktivitete të cilat do të zhvillohen në kohë, ku do të fillohet me maratonat të cilat do të zhvillohen për gjatë të shëtitores në vijnë bregdetare që ndodhet në zonën e plajit, por edhe aktivitetet të ndryshme ku t'i gjejnë të njohur nga Shqipëria dhe nga mbar bota do të jenë në qytetin e Durrësit për të performuar si kundër do t'jenë edhe këntarë të shumë të cilët do të zhvillojnë koncertet të ndryshme, jo vetëm në ambjendet e brëndshme të teatrit apo të amfiteatrit, por edhe në teren të hapur në zonën e Volgës, në zonën e plajit, në qëndër të qytetit të Durrësit në shëtitorën Liria. Pra, Leonida, është përgatitur një kalendar për gjatë gjithë verës e i përket koncerteve? Po, për gjatë gjithë verës në datat të ndryshme, bashkia e Durrësit ka parë të arsyeshme që të ketë një kalendar, një agendë të mirë pilët, me këngëtar, me DJ, me aktivitetet të ndryshme kulturore të cilat do të zhvillohen për gjatë 3 muajve të verës dhe në vazhdim, po të vajtë edhe pjesa e muaj shtator, pas i dje që nëse kemi kotë mirë, 3 mujori turizmit të zhvendoset edhe për gjatë muaj shtator dhe muaj tetor, pas i ka pushues të shumë që vinë, frekuentojnë qytetin e Durrësit, jo vetëm për sitet arkeologike dhe për atë që ofronë qytetin bregdetar, por edhe për të bërë plazh, pra. Prandaj dhe është parë që këto aktivitetet të jenë të programuara
në periudat të ndryshme për gjatë kësaj hapsire. Leonida, ti ke marrë në interviste dhe drejtorin e turizmit pranë bashkisë së Durrësit, besoja se qeron akoma dhe me detaje se çfarë do të organizojë bashkia e Durrësit për këtë sezon, ndjekim në këtë moment. Këtë sezon turistik veror, ne presim që tjetë akoma dhe më i suksesshëm se ai sezon që lam pas. Po të shikojmë në rrugët e qytetit, ka një fluks të madh turistësh, numri i vizitorëve është dukshëm i ndjeshëm, si në sitet arkeologjike, në rrugët e qytetit, në shëtitorin Taulantia, në plazhet kryesore të qytetit të Durrësit, pra turistët i shikojmë kudo. Kemi një full booking ose një rezervim të plot për të treja muajt e sezonit turistik veror dhe mëtej. Kjo na lumturon sepse është një dëshmi që sezoni turistik veror këtë vit do jetë edhe më i suksesshëm. Ndaj dhe Bashkia Durrës ka marrë të gjitha masat e duhura për të ofruar infrastrukturën turistike në shërbim të turistëve vendasë të huaj, por njëkohësisht ka menduar edhe për kalendarin e aktiviteteve që do jetë një kalendar i pasur dhe me lërmishmëri aktivitetesh duke filluar nga koncerti Vala Fest në bashkëpunim me Bea Marketing Production, do jetë një koncert me artistë të mirënjohur, me DJ të mirënjohur, po kështu do kemi open door activities, që janë aktivitete sportive për gjatë qytetore së re në plazh, në zonën e plazhit në Durrës. Do kemi maratonën e vrapit me nxënësit e shkollave nëntëvjeçare dhe shkollave të mesme. Po kështu janë shfaqje të shumta teatrale, qoftë në ambientet të mbyllura, po ashtu edhe në ambientet të hapura. Gjithashtu fokusi jonë është dhe promovimi i shtigjeve natyrore dhe kemi menduar këtë herë të promovojmë ato shtigje të cilat nuk janë sjellë në vëmendjen e publikut, por dhe turistëve. Leonida, ndoqëm edhe këtë intervist, nuk e dinë se më dëgjon, në fakt, si që kunder e kuptuam, Bashkia Durrësit është në angazhim të plot për të orientuar turistët edhe në ato pika ose atrakcionet të cilat nuk janë shumë të njohura ndoshta, apo nuk janë shumë të promovuara, dhe kjo është një gjë e mirë, sepse e zgjeron dhe hartën e vendeve që duhet të shoh një turist i huaj në Durrës veç bregdetit. Unë falenderoj shumë për këtë raport, nëse ke diçka për të shtuar, më thuaj. Pa jo që është më rëndësishme, Fabiola, është fakti që si pas informacioneve që nga vinë nga gjësit të ndryshme të udhëtimit, por edhe vetë menagerët e hoteleve, po thuaj se të gjithë hotelet janë të prenotuar me kapacitet të plot, madje ka dhe kërkesa të cilat nuk po përballohen për momentin nga vetë sektori hotelerit turizmit të në Durrës. Pra mund të konsiderojmë të sezon që ende nuk ka nisur, edhe më të sukseshëm se sezonit që lan pas. Kështu që bashkia duhet marrë masa të ndërtojnë ndoshta apo të organizojë të tjera vendqëndrime për turistët. Mirë, Leonida, të falenderoj. Është e nevojshme. Është e nevojshme. Mirë, do të shohim se si do të vijojë edhe historia e turizmit me Shqipërinë edhe në sezonet e ardhshme. Do të ndalemi në këto momente tek një tjetër pikë turistike në Elbasan. Do të flasim për një ndër pikat më të bukura, në fakt që është edhe funari që ndodhe shumë pranë qytetit të Elbasanit. Lidhemi këto momente me kolegin Edison Skënderi. Edison, të përshëndes. Na trego pak për funarin, për turistët aty, për vizitorët që besoj janë prezent edhe në këto kohë dhe ditën ngrota të majit, ku ende jo tamam ka nisur sezoni turistik detar. Si është në funar? Përshëndetje, Fabiola, është një nga fshatrat me natyrën më të bukur i cili ndodhet mes Elbasanit dhe Tiranës. Pra fare mirë mund të vizitohet nga të gjithë qytetarët e këtyre qyteteve që kanë dëshirë për të kaluar qoftë një fundjavë në formën e piknikut në këtë vend që konsiderohet si perla e Elbasanit të pastën për shkak të reljevit të mrekullueshëm që ka. Dhe në fakt nga viti në vit, edhe fal investimit që është bërë tashmë në infrastrukturën rrugore, numri atyre personave të cilët e vizitojnë dhe vazhdimisht impresionohen nga bukuritë natyrore që ka ky fshat, është nga viti në vit në rritje. Dhe tashmë
prej disa ditësh tashmë kur ka ngrohur edhe koha të pastë në qarkun e Elbasanit, është përzgjedhur si një nga destinacionet e preferuara për të kaluar kohën e lirë. Mes të liçeneve dhe bukurisë që ofrojnë pylli, qytetarët kanë mundësi të zhvillojnë edhe aktivitete të ndryshme sportive. Tashmë bashkia e Elbasanit ka investuar duke vendosur edhe një pik informimi për gjithashtu ku ata qytetar aventurierë sidomos të cilët kanë dëshirë të provojnë edhe xhirot me varka apo me pajisjet e tjera lundruese në liçenet e Funarit, fare mirë mund të marrin ato pranë qendrës dhe gjithashtu të kenë mundësi të eksplorojnë zonën. Pasi në pikën që është ngritur tashmë për informimin e qytetarëve, ka edhe persona të cilët drejtojnë turistët apo edhe vizitorët të vendas drejt pikave më interesante të cilat vizitohen në këtë vend që natyra nga ana tjetër i ka falur një pamje të mrekullueshme. Nuk ndodhet shumë larg qytetit të Elbasanit, është lehtësisht shkuarja drejt këtij vendi tashmë me rrugën e cila është rindërtuar nga e para në gjithë aktin e saj, pasi bashkia e ka parë si një mundësi shumë të mirë për ta promovuar këtë zonë e cila në fakt ja vlen të promovohet duke qenë se është nga destinacionet kryesore në Elbasan, sa i takon vizitave nga ana e turistëve. Dhe me qëse jemi të vizitave tek turistët, ti ke marrë një intervistë të vizitorë aty, le të ndjekim përshtypjet e tyre. Më kam bërë nuk para 33 vjetës, të vishë Funari është bukur, Funari ka jetë për para, ka jetë shumë për para, si të mos njërë me rrugët, me shpijat, me... Punoj njërës, jem njërës punëtorë. Shumë a i pasë, shumë mirë. Përveç se sot është pjesa e festës Funari, po zakonisht nga vendet më të qeta që ekzistojnë në Shqipëri. Aktualisht më pashë që të rruga është përmirësuar, pra e më përmirësuar kushtet e aksesit për në të destinacion. Në base ka qenë më mirë që nuk ka qenë të temi i e sistemuar deri tani sepse ka ruajtur këtë zonë kështu të pastër. Funari ka të gjitha sportet e ndryshme si hipizëm me kuaj, me varka në, do më thënë, liqen, ka heci, hiking, do më thënë janë të gjitha sportet e natyres të cilat ti mund t'i eksplorosh dhe t'i shiosh, do më thënë, nga kesa që merë në qytete, stresi, lodhja që ti është sa më afër natyres. Hecia me kuaj është shumë e preferuar, sepse është një sport, do më thënë, aristokrat dhe i bashkangjitur me natyren, do më thënë, preferencat ja maksimale. Edisona, të falenderoj për këtë raportim. Shqipëria rezulton të tejkaloj Kroacinë për të pushuar, mediat britanike shkruajnë se ndërsa ndajnë të njëjtat brigje me Adriatikun, Shqipëria konkuron me çmime më të lira. The Bolton News thekson se vendi ynë ka çmime më të përballueshme për të vizituar në Europë dhe informon britanikët për mundësitë e shumta të fluturimeve për ta zgjedhur si destinacion për të pushuar. Shqipëria vjen të bëjë jehon në mediat e huaja për potenciale turistike. Së fundmi e përditshme britanike The Bolton News e rëndit vendin tonë si një nga destinacionet me çmimet më të lira për të kaluar pushimet e verës. Të shkosh me pushime është emocionuese, por mund të jetë gjithashtu e kushtueshme, shkruan gazetarja Katie Collier në artikullin e saj. Gazetarja sugjeron britanikët se ekzistojnë shumë opsione me fluturime të disponueshme nga shumë linja ajrore drejt Shqipërisë. Një studim i fundit i Komisionit Evropian të udhëtimeve tregoi se pothuajse 3/4 të britanikëve po planifikojnë të udhëtojnë për pushime gjatë 6 muajve të ardhshëm, pavarësisht presioneve të vazhdueshme financiare dhe krizës, shkruhet në artikull. Shqipëria renditet në mesin e 9 destinacioneve europiane më të mira, ku pushimet nuk do të kushtonin shumë. Ushqimi në restorant zakonisht kushton rreth 6 euro për person, ndërsa një birë vetëm 1 euro. Gazeta britanike e përshkruan Shqipërinë si Kroacinë e ardhshme të Europës, ndërsa ndanë të njëtat brigjet të Adriatikut, si dhe ka të njëtat cilësi tërhese për pushuesit, duke përfshirë plazhet me rorë të bardhë, ujrat e kristalt, male dhe shkëmbi mahnitës. Si pas dhe Bolton News, destinacioni i ri mesdhetar nuk është prekur ende nga rritja e çmimeve, si në Dubrovnik të Kroacisë, dhe mbetet një nga vendet më të përballueshme për të vizituar në Europë.
Në artikull përmendet plazhi Sarandës dhe Ksamilit si ndërmët i njohurit. Këto plazhe janë më shumë se 170 milje larg nga kryeqyteti Tirana, i cili ofron fluturime nga Manchesteri, si dhe janë vetëm 30 minuta me traget nga ishulli grek i Korfuzit. Jemi rikthyer në këtë transmetim të drejtë për drejtë, do të lidhemi në këto moment me kolegun Gjergj Figuri, pasi në mirëditë, vitet e fundit po i kushtohet rëndësi terapisë me blet, terapi që kuron disa sëmundje. Por çfarë sëmundje mund të kurojë një blet? Lidhemi me kolegun për të na shpjeguar. Gjergj, të përshëndes, ti ndodhesh në mirëditë. Shopas te e kakoshere bletësh, ti ke marrë intervistë po ashtu dhe bletaritës po edhe një specialist i cili shpjegon me mjaft detaje se çfar sëmundje mund të kurojnë bletët dhe si realizohet kjo terapia po jo. Fabiola, ke të drejtë, në fakt terapia bletëve mund jetë pak e njohur, por që sigurisht vitet e fundit duke se ka një tendencë për ta zhvilluar dhe kjo për shkak të efekteve që jap terapia bletëve dhe nuk ka të bëjë thjesht me vëzhgimin e tyre që nga ana psikologjike ndihmon kushere bletës, por ka të bëjë edhe me marrjen e të gjithë aromës që krijon kushereja bletës, që ndikon me pas tek përmarrja e njeriu, por edhe në organizmin dhe zhvillimin e organizmit të njeriu, por ndërkohë edhe vetë pickimi i bletëve konsiderohet si një lloj terapie për ata që nuk kanë alergji duhet teksuar kjo nga bletët, pasi në një harë kohor prej 15 ditësh një njeri normal që nuk ka probleme me alergjitë e bletëve mund të pranoj dhe i në 15 pickime, fillon me 1-2 në ditë dhe arrin dhe i në 15 pickime dhe kjo pasi ndimon në zërimin e endve të gjaku dhe ndikon në kështu në të mënyrë edhe në shëndetin e popullatës. Për këtë arsye duke se në mirëdit ka një tendencë në rritje të këtyre vetëritësve që kanë këtyrë edhe në një lojë turizmi, pikërisht rëtimin me zoje dhe mirë funksionimin e tila në pas kalonin një lomë të posaqme dhe në brilla lomës të posaqme në fakt aty vendoset edhe zoje bletëve dhe aroma merët të përmjet një lidhe dhe personi që ka probleme po thua duhet vendoset e kjo dhoma e posaqme që ne transmitonë dhe pak më pash dhe shumë interesante në fakt dhe sa duhet qëndroj aty? Nuk ka një kohë të caktuar, por kjo varet në sigurisht janë vetëritësit ato që me pas japin indikacionet të tyre se sa duhet qëndroj, ku duhet qëndroj dhe sigurisht kur bëhet fjalë edhe për të marrë pickimin e bletëve ata që nuk kanë e thash alergji. Por çfarë sëmundjes mund të kurojnë bletët? Bëhet fjalë për sëmundjet reumatizmale, por edhe në hapin e endëve të gjakut, ndikon në çarkullimin e gjakut, pra janë disa elemente që duke e marrë nëpërmjet kësaj terapie, më pas shërbejnë dhe përmirësojnë shëndetin e njeriu. Tashmë në një ditë ka disa të tilla pra dhe që mirë funksionojnë duke se të huajt janë ata që në shumëti e njojnë dhe pranojnë. Gjetëm të më ndimoj në fakt me atë pamjet e dhomës të improvizuar si një koshere ma dhe bletësh, ku mund të qëndrojnë personat që kanë problem. Gjergj, ti ke marrë një intervjusën e thashtë edhe një specialist për dhe një bletarit. E si ndikim në këto mëndet se qëfarë thonë ata, se si e shpjegojnë këtë metod, dhe rikëthejmë i sërish në lidhja. Mirëdita paraqet një territor shumë të përshtatshëm për kultivimin e bletit, sepse ajo ka një klimë me mikroklimat e saj që fillon nga 40 metra mbi nivelin e detit deri në 2000 metra, çka e bën shumë me vegetacion shumë të pasur për sa i përket florës, pra ku është ushqimi parësor për bletet. Në këtë sens, interesi qoftë i banorëve për të shtuar numrin e bletëve, qoftë i vizitorëve për të marrë produkte të sigurta dhe bio, ka ardhur vit pas viti duke u rritur. Për këtë qëllim është ndërtuar dhe shtëpia e bletës këtu, e cila shërben edhe si nxitje për shtimin e bletëve dhe mbrojtjen e insekteve. Detyra jonë është të sensibilizojmë edhe institucionet edhe shoqërinë
në mbrojtjen e bletëve dhe në shumimin e tyre. Në Shqipëri, në turizmin bletari, ne kena shemuj gjatë kësaj kohë. Dhe shemulli më i qartë është ferma bletëve Morava në Korçë, e cila gjatë një viti vizitohet më shumë se disa mijëra turist. Si do të bëhet kjo terapi me bletët, me pickimin, si do të fillojsh? Merret bleta, pastrohet dora, ose veni ku dën me ku dën gjuni ose ku dën një pjesë ose dën më shumë e pastron me alkol edhe merr bletën e mban aty edhe 1 minutë. Pas 1 minuti e lëshon 100% të helmit, ti lashit me fjalë merr e hes bletën edhe shikon inshallah nuk kanë mos kesh alergji, ndikim nga alergjia vetë me ditë përpara. A ka alergji apo s'ka alergji njeriu? Do ta dihet më tani. Ketë provu për një në herë në një lloj pickimi, si më thënë. Dhe sa zot kjo terapi? Sa deri në 15 ditë, shtohet nga 1 deri në 2 pickime në ditë. Po 1 2 vjen shtohet, vjen shtohet, shi deri në 15 20 pickime. Ndërkohë, Gjergj, me sa kuptuam edhe nga këto intervista, kjo është një metodë që praktikohet edhe në qytete të tjera. Pra dua të them, pyetja është se sa e përhapur është, se sa njerëzit janë të njohur me këto terapi që ofrohet nga bletaritësit. Në fakt, nuk është se ka qenë shumë e njohur, duke se së fundi ka një tendencë në rritje dhe sigurisht janë vetë bletërisit gjatë komunikimit të tyre dhe i tillë ishte edhe qëllimi i sotëm që eksperiencat e fituara tashmë pikërisht në terapinë e bletëve si një lloj i ri i turizmit të mund të zgjerohet dhe të përhapet edhe tek bletërisit e tjerë. Janë me dhjetëra bletëritë se tashmë kanë ardhur në një vit për përfituar nga kjo eksperiencë, por edhe për të krijuar dhe një lloj bashkëpunimi ndërmjet tyre, por edhe për të kuptuar ato që ende nuk e kanë aplikuar, se si mund të aplikohet, por që është shumë e rëndësishme, në të gjitha rastet ngrihet një vend i posaçëm që vendosen edhe kosheret brenda saj, pra ka një koshere që vendoset brenda ambientit, ka një protokoll, është një koshere që vendoset brenda ambienteve, bletet si insektet dalin jashtë, ndërkohë aroma e zgjoj që mbetet brenda, thithet në përmjet një tubi, kjo është pjesa e parë e terapisë, thithet në përmjet një tubi dhe ndimon në organet e frymëmarrjes për të i hapur ata, për të qliruar ato, por edhe për të ndikuar më pas të shëndeti dhe më pas vjen edhe pickimi, është terapia e dytë që është me pickimin. Të dyja këto terapi të bëra së bashku, janë një element i mirë për të gjithë ata që duan të provojnë sigurisht diçka ndryshe, por të qëbejnë edhe shëndetit e tyre, dhe kjo tashmë është konfirmuar. Është konfirmuar, ndërkohë Gjergj Figuri, unë të falenderoj për këtë raportim të drejtë për drejtë nga Mirëdita. Në këto momente do të lidhemi më njëherë me kolegun Simon Shkreli në Shkodër, pasi është prezantuar aty arshipeshk Viri, i cili do të zëvendësoj im zot Angelo Masafra. Lidhemi me kolegun në këto momente. Simon, të përshëndes, prezentohet arshipeshk Viri, nuk e di nëse mund të kemi më tepër detaje rreth kësaj ceremonie dhe për zgjedhjes së tij. Atër, deri në këto momente kemi të bëjmë me emërimin e arqipezhit të ri kuaditor, që është një fazë tranzitore, ose si mund të qënë me gjuhën populore të zëvëndës i peshbit, i cili aktualisht deri në këto momente është im zot Angelo Masafra, i cili është pranuar dorëheqja tjërës dë muaj më parë nga ati i shetë, dhe me caktimin e arqipeshvit të ri kuaditor, që është faza tranzitore, normalisht, në bazë edhe të procedurave të vetë kishës, pas largimit të imzot Masafrës nga posti i arqipeshvit, a i do të ketë edhe një dekret të ri nga ati i shejt Papa Francesku, i cili do të bëj emrimin e ti të arqipeshv i diocezit Shkodër Pulë, ndërko që sot, arqipeshk i ri kuaditor, ose zëvëndës i peshk i diocezit Shkodër Pult, është im zot Gjovani Peragjine, që aktualisht është edhe administrator i diocezit së jugut, i diocezit apostolike të jugut. Aja ka pranuar kërkesen dhe emrimin nga ati shejt, dhe ati shejt i është përgjigjur pozitivisht edhe kërkeset së im zot Angelo Masafra. Aktualisht, sot është bërë edhe prezentimi i dekretit të atit të shejtit cili ka ardhur mes nunciaturës apostolike në Tiranë në Shkodrë,
po vjen ceremonia ku ndodhet arcipeshvi i Shkodrës im zot Angelo Masafra, arcipeshvi i tërhequr i Shkodrës im zot Angelo Masafra, së bashku me kancelarin e arcipeshvis dhe me edikarin general të arcipeshvis metropolitane Shkodrë-Pult, ku po lexojnë edhe civil e të nishtut im zot Giovanni Ferragine. Në katedralin e Shkodrës, ku është zhvilluar kjo ceremoni, janë pjesë rregulltare, të gjithë priftërinë e diocezit dhe laikë. Simon Shkreli, të falenderoj për këtë raportim të drejtë për drejtë, informacionin që përcjellë sa i përket edhe kësaj ceremonie, dhe kështu ne kemi ardhur në fund të hapësirës Shqipëria Sot. Për më tepër njoftoj të klikoni në webin ton abc.news.pikal, të tjera zhvillime i gjeni në këtë faqe, në radio mund ta ndiqni në frekuencat 105 FM. Kassandra Pali vjen pas pak në edicionin e mesditës.